Kepi Grim është cilësuar si vendi me ajrin më të pastër në gjithë planetin Tokë. Vendi shtrihet në skajin e thyer veri-perëndimor të ishullit-shtet Australisë, Tasmania, një gadishull jashtëzakonisht i largët, sipas BBC-s. Pak udhëtarë arrijnë të shkojnë në këtë rajon të njohur si skaj Botës, por ata që shkojnë do të gjejnë shkëmbinj dramatik, vatra të rrëmbyera nga era dhe plazhe me rër të zezë, në kontrast të mrekullueshëm me tokën bujqësore të gjelbëruar me lara-lara në majat e kodrave. Një nga 25 stacionet atmosferike në mbar botën, Cape Grim Baselin Atmospheric Pollution Station në majë të shkëmbit u krijua në vitin 1976 për të mbledhur dhe analizuar përbërjen e këtij ajri të pacënuar, i cili nuk ndikohet nga burimet lokale të ndotjes si tymrat e shkarkimit ose tymi industrial. Stacioni luan gjithashtu një rol integral në kërkimin e ndryshimeve klimatike në botë, duke ekranizuar varfërimin e ozonit stratosferik, si dhe informacioneve të vlefshme për motin dhe klimën, si temperatura, reshjet, era, lagështia dhe rrezatimi diellor. Këto matje janë veçanërisht të rëndësishme, pasi përcaktojnë se si përbërja e atmosferës globale ka ndryshuar dhe se si ajo vazhdon të evoluojë.